Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo grua konstumoj arra gjdo dit dhe ja i ndodhi më vonë. Nuk ka asgjë më të mirë se frutat e thata dhe këtë e vërteton edhe shkenca. Përshirja arrave në djetën ushqimore, stikur edhe vetëm një grusht, i stjel organismit një sër të mirash shëndetsore. Arrat mundën të ulin kolesterolin. Si pas një studimi të kryërë që së fundmi, tek disa njërës të grup moshës 25 dheri në 75 vjeq, një grusht arra në dit ullë nivellet e kolesterolit të keqë. Dhe, për mirëson, funksionet e murit që lizorë të enëve të gjakut. Dhe një kohësisht, njërëzit të cilët konsumonin ara, thua e se kishin nivele më të ulta të kolesterolit në gjak, krasuar me ata që i konsumonin shumë rralë, përveç kësaj ata kishin një belë shumë më të hollë se grupi tjetër i personave që nuk konsumonin arra. Këto fruta të thata janë të pasura me i mono të pangopura, si që janë acidet i omega 3, të cilat mbrojnë në zemrën. Përmjërsojnë kujtesën, një studimi viti 2012, zbuloj se përfshirja e arrave në dietën me zdetare lidhet me një kujtesë dhe funksion më të mirë se të trurit. Antioxiduesi të karatë ndihmoj në ullin e reziku të zhvillimit të sëmundjeve neurodegenerative për këtu edhe sëmundjen e alëzhajmerit. Gjithashtu mund të ullin inflamacionin. acidet in dyrore omega 3 janë në lëndu shqyese më të mira për të luftuar inflamacionin. Përveç peshkut, acidet dyrore omega 3 mund të i gjeni edhe të këfrutat e thata si dëmos arat. Këto të fundit janë një nga burimet më të pasura të acidit alfa-linolenik që njëhet për luftimin e inflamacionit. Lehtë të simptomat e sindromës paramenstruale. Vetëm një grushtara përmban gati 50% të sasisë së rekomanduar qdo ditë të një minerali të quajtur mangan dhe red një mbëdhjet përqind të magnezit, të dy këto minerale lehtëstojnë sindromën paramenstruale të cilat janë pa gjëmsti, luhatit të humorit, dhimbje të barkut dhe pjesës të shpinës. Mund të ulin tensionin e gjakut Studimet në lidhje me mënyrën se si njërështi të reagojnë nda i situatave stresuese, kanë treguar se njërështi të cilët konsumojnë arra, nuk kanë probleme me tensionin e gjakut edhe nëse janë ose jo nën presionin e stresit. Ekspertët mendojnë se kjo lidhje me përmbajtjen e lartë të acidit alfa-linolenike Gjithashtu lufton inflamacionin, arrat ka një histori të gjatë, mira vjeqare dhe ka qënë i mbretërve në përstin e lashtë. Ato përmbajnë sasti të konstiderueshme të acideve indyrore, omega 3, gjithashtu janë të pasura me fibra, vitamina b magnez dhe antioksidant si vitamina E. 12 janë më të bindur se 12 për përfitimet dhe vlerat ushqyës dhe të arabe. Gjithashtu, rrët 19% e fenoleve gjendën të këci pa e saj, forma e vitaminës të e cila gjendët e karat është rralë dhe shumë e ushqyëshme. Arat sigurojnë një nivel të lartë të vitaminës të e në formën e gamma tokoferol sidomos për shëndetin kardiovaskular të kmeshkujtë, Kjo formë e vitaminës C i mbron ata nga problemet me zemrën. Tri studime të ndryshme konfirmojnë se ngrënja frutave të thata, sidomos të arrave, përmirëson shëndetin e përgjithshëm, ul rrezikun e sëmundjeve të zemrës apo kardiovaskulare. Arra janë një ushqim shumë i mirë për zemrën, trurin dhe të gjithë organizmin edhe pse në mënyrë të veçantë, vlerat të shqyeste të arës janë provuar shkencërisht, gjithashtu njëhen për do bitë shëndecore të tyre. Kështu, arët janë një ushqim i njohur natyror për funksionin e shkëlqyër të trurit. Arët mund të kultivohen shumë ledë dhe nuk kërkojnë do një kujdes të veçantë, forma e thilbi të arës i përngja në pamje trurit të njëriutë, Truri një riut është i përbër nga rrejtë 60% Struktur indyrore, prandaj edhe truri ka nevoj për indyr omega 3, e cila ndihmon trurin që të funksionoj si duhet dhe të ambaja të fluid dhe fleksibël. Përmbajnë vitamina dhe minerale. Arat përmbajnë një sastit të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiaminë. Gjithashtu, arrat përmbajnë dhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës e, mangan, magnez, fosfor dhe hekur, luftojnë kolesterolin e keq. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit, arrat falë prezencës së tyre të acideve omega 3, uli nivelin e kolesterolit të keq. ushqenë flokun. Vaj arave përmban biotin, vitamin B7, kalium, omega 3, 6 dhe 9. Këto elemente forcojnë folikulin e flokut, evitojnë rënjën dhe trajtojnë në zbokthin. Ara ka vetije dhe kunder mykut dhe mba në largë infekcionet. Ushqenë lëkurën. Vitamina B së bashko me vitamina E, një antioksidant naturor, ndihmon në luftimin e radikaleve të lira, si pasoj e stresit, duke reduktuar rudhat në fityr, vaj arave, ushqen lëkurën, zbarthë rathët e zinjë, poshtë syve dhe relakson lëkurën. Luftojnë diabetin e tipit 2. Studimet e fundit kanë të reguar se një grusht arra në dit redukton gjithashtu me 30% preken nga diabeti i tipit 2 tek gratë. Gjithashtu, arrat ka shumë arstuje përse duhet i përfshini në dietën tuaj të përdiqme. Sastia që duhet të mere të shumë e vogël, por efekti që kanë në shëndet të përgjithshëm është i pabestueshëm dhe një kohëstisht edhe efekti. Përfshini pesara në dit në dietën tuaj editore dhe do të meni këto përfitime në shëndetsore. Zvogëlon madhëstin e belit me më shumë se 1 cm, redukton në reziku në diabetit, parandalon së mundit e këqia, ndihmon në ullin e kolesterolit, ndihmon në forcimin e flokove dhe lëkurës dhe thonjve. Arrat, janë aqë të mira për trupin tuaj, sa efekti i konsumimit të tyre mund të dalohet vetëm pas 4 orësh konsumimi. Qëfar ndodh me trupin tuaj pas të keni ngrën 5 arra? Gjatë kësaj periude, arrat furnizojnë trupin me lëndë ushqyese dhe vitamina. Arra njen edhe si stabilizues të stresit. Antioksidantët tek arrat forcojnë në zemrën dhe luftojnë në radikalet e lira dhe dihet se shkaktojnë së mundjet të zemrës, acidet indyrore omega 3 reduktojnë djenjat e depresionit, organet fillojnë të punojnë në mënyrë më efikase duke parendaluar blokimin e arterjeve dhe efektet të tjera negative. Nësë dhe konsumohen me moderim, nuk do të shkaktojnë shtim në peshë, por për kundrazdi, do të mbështesin shëndetin, do të regulojnë peshën dhe madhëstin e belit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!